Për një të pastre, dita e djeshme ka qenë dita më me fat e jetës së tij, pasi ka gjetur qindra mijëra euro pranë një dere në aeroportin Charles de Gaulle në Francë. Policia lokale ka nisur kërkimet pasi ai u pa nga kamerat e sigurisë duke u larguar me vrap me dy thas me para. Shumë njerëz të pastre flen pranë aeroportit luksoz, sidomos gjatë dimrit. Zyrtarët që kontrolluan pamjet e sigurimit zbuluan se i pastreu kishte kërkuar në përkazan jashtë hyrjes dhe u patek mbeti i befasuar kur pa disa fas pranë derës. Ai u fut brenda dhe u shfaq sërish disa sekonda më vonë duke mbajtur dy çanta. Ende nuk është zbuluar identiteti i personit që la aparat dhe aq më pak arsye pse i braktisi aty. Por ajo që dihet se i pastreu është larguar me plot 300.000 euro. E po kjo që mund të quhet dhurat nga Zoti. Thank you.